Pse engjëlli e zgjoi Elian nëse nuk do ta shpëtonte? Elia sapo kishte fituar një fitore të madhe, por pak më vonë u frikësua dhe iku për të shpëtuar jetën. Ai eci vetëm nëpër shkretëtirë, ra në një pemë dhe u lut: "Zot, merre jetën time." Por Zoti nuk ia mori jetën. Në vend të kësaj, dërgoi një engjëll me bukë dhe ujë. Elia ra përsëri të flejë dhe engjëlli erdhi sërish duke i thënë: "Çohu dhe ha, sepse udhëtimi është shumë i gjatë për ty." 1 Mbretërve 19 tregon se Elia, i forcuar nga ai vakt, eci 40 ditë dhe 40 net drejt malit të Perëndisë. Zoti nuk e shpëtoi menjëherë, por i dha forcë për të ecur përpara. Ndonjëherë ndihma e Zotit nuk duket si shpëtim, por si qëndrueshmëri. Nëse beson se Zoti ende të takon edhe në shkretëtirë, lutu: "Zot, më zgjo, më ushqe dhe unë do të vazhdoj të eci." Pyetje për ty: A mund të jetë që Zoti nuk po të largon nga situata jote, por po të jep forcë ta përballosh atë? Më shkruaj më poshtë. Zoti të bekoftë.